Transferimi i kadastrës në muajin korrik të vitit që lam pas në prezë të Tiranës është shndruar në Kosto për qytetarët dursak. Avokatja Erisilda Shpata tregon se për një veprim apo vërtetim të thjesht, çmimet tek avokatët apo notarët variojnë nga 1.000 deri në 5.000 lekë të rinj. Ndërkohë që tarifat janë akoma më të larta për shërbimet të tjera për qytetarin në raport me pronën e tij apo çështjet e pronësisë që ka. Prej muajit korrik, muaj gjatë të cilit kadastra e dursit është vendosur në Rinas, qytetarët janë përballur me një sër problematikash. Kjo situatë e ka gjetur të papërgatitur pjesën më të madhe të qytetarëve sepse çdo aplikim tashmë do duhet që të bëhet online. Në Durrës, për fatin ton të keq, mungon edhe një sportel Adisa i cili do të lehtësonte goxha pjesën e përgatitjes së aplikimeve apo edhe marrjes së dokumentacionit në një moment të dytë. Fakti që çdo procedurë tashmë është detyruar për të bërë online përmes platformës si Albania i ka vendosur qytetarët në vështirësi dhe duke rritur në këtë mënyrë edhe kostot për çdo aplikim që ata do duhet të bëjnë. Për këto aplikime, qytetarët do duhet të drejtohen në zyrat e avokatëve apo të notarëve, ku tarifat e shërbimeve variojnë nga 1.000 lekë deri në 5.000 lekë të reja për veprimet apo vërtetimet më të thjeshta, ndërkohë që për regjistrim kontratash apo procedurat të tjera që kërkojnë edhe më tepër kohë, apo regjistrim pasurie, normalisht që edhe tarifat e shërbimeve janë akoma më të larta. Përmes largimit të kadastrës nga Durrësi drejt Tiranës, u synua të ulej korrupsioni, por në fakt, ky proces është shoqëruar me vonesa në kthimin e përgjigjeve për qytetarët deri në 1 ose 2 muaj, shpjegon avokatja. Gjatë kësaj periude, mungesa e kontaktit mes qytetarëve dhe punonjësve të AŠK-s ka krijuar problematika dhe vonesa në marrjen e dokumentacionit. U synua që përmes procedurës ose përmes largimit të AŠK-s nga Durrësi drejt Tiranës të mund të ulej korrupsioni, por në fakt atë që ne kemi vënë re gjatë kësaj kohe është një vonesë tepër e madhe në përfundimin e procedurave të aplikimeve, qoftë për marrjen e një vërtetimi të thjeshtë që ke apo nuk ke pronë, apo marrjen e një vërtetimi që je apo nuk je në proces legalizimi. Kjo e fundit është një procedurë që po vonon jashtë mase në kohë, deri në 1 muaj ose në 2 muaj. Në këtë mënyrë, qytetarët do duhet që të paraqiten për çdo aplikim si në momentin e parë për marrjen e aplikimit. Po ashtu do duhet të paraqiten edhe pas 5, 10 apo 20 ditësh më vonë te zyra e notarit apo zyra e avokatit ku kanë për aplikimin për të parë nëse në sistemin e tyre është gjeneruar përgjigje online. Por a është mundësia që qytetarët të aplikojnë vetë nëpërmjet telefonit apo kompjuterit për të pajisur me dokumentacionin që ju nevojitet? Digitalizimi përbën një sfidë për pjesën më të madhe të qytetarëve, përgjigjet avokatja, duke shtuar se nuk është aq e thjeshtë sa duket. Realisht është mundësia që qytetari mund të nxjerrë vetë përmes sistemit i Albania, por digitalizimi në vetvete përbën goxha sfidë për pjesën më të madhe të qytetarëve. Në zyrat tona ne kemi qytetar qoftë të moshës 20 vjeçare që do të mundeshin shumë mirë për ta hapur vetë sistemin i Albania dhe për të kërkuar dokumentacionin vetë përmes portalit, pashtu kemi edhe pensionist apo moshat të treta që janë diku te 80 vjeç dhe mund ta kenë hapur një herë portalin i Albania, por nuk mbajnë mend kodin për të gjeneruar. Dhe e gjithë kjo procedura e digitalizimit është një sfidë në vete, si thash, si për moshën e re ose për të rinjt, për 20 vjeçarët, po ashtu edhe për 80 vjeçarët. Nuk është aq e thjeshtë sa supozohet të ishte. Nga ana tjetër, rinovimi i përvitshëm i dokumentacionit për familjet përfituese të programeve të strehimit social nga Bashkia Durrës duket se i penalizon këta banorë. Kosto është shtuar në kushtet që ata ndodhen që do duhet të rivlerësohej nga institucioni qeverisjes vendore. Ky dokumentacion kërkohet për të gjitha aplikimet e strehimit social në Bashkinë Durrës, qoftë për subvencionimin e qeras, qoftë për banesat me kosto të ulët, apo lloje të tjera programesh. Realisht, kjo kategori për mendimin ton nuk do duhet që t'i nështrohej vit për vit
të njëjtës procedurë, sepse çdo vit do detyrohen që të bëjnë pagesa në shifrat të larta për çdo aplikim që kryet. Çdo aplikim kryet me vete, si aplikimi pranë ASHK-s që ka apo nuk ka pronë të regjistruar, aplikimi pranë ASHK-s që nuk ka në proces legalizimi, aplikimi pranë drejtorisë rajonale tatimore apo pranë drejtorisë së transportit. Gjitha këto vërtetime në vetvete rrisin koston e një kategorie të cilën ti po mundohesh që ta ndihmosh duke e përfshirë te programi i strehimit social. Kështu që në vetvete është kosto mjaft e lartë dhe për mendimin ton do duhet që të përjashtohej këtë lloj vërtetimesh në këtë periudhë. Zhvendosja e Agjencisë së Kadastrës së Durrësit në Rinas ka shtuar shpenzimet për çdo individ që duhet të pajiset me dokumentet që kanë lidhje me legalizimin apo pronësinë e banesave. Ndërkohë që shpërngulja e institucioneve të qytetit bregdetar drejt Tiranës vazhdon.